Kjo është ajo se çfarë ka mbetur nga ai shteti në qytetin e Maliqit. Me 10 njerëz nga qyteti i Maliqit por dhe zonat përreth, zhytën në rrënore tek qyteti për të nxjerrë skrap. Kushtet e vështira ekonomike i detyrojnë këta njerëz të vinë çdo ditë këtu, nga ana tjetër duke rrezikuar seriozisht edhe jetën, pasi gropat në cilat ata grëmojnë janë vërtet shumë të thella. Qyteti e Maliqit dikur e njohur për industrinë e sheqerit, tashmë është transformuar në një vend ku njerëzit mbijetojnë falshitjes së skrapit. Në këtë zonë gjetja e një pune dhe sigurimi të ardhurave është një problem i të gjithëve. Me 10 banor punojnë me orë të tëra duke rrëmuar në gropa të thella e duke vënë rrezik jetën për të gjetur disa ekurishte, të cilat më pas i shesin për të mbajtur frymën gjallë. Rrënojat e tecit janë kthyer në një mënyrë jetese për banorët e Maliqit, por jo vetëm, të detyruar nga varfëria e madhe, familje kryesisht të komunitetit rom. Sigurojnë të ardhurat e tyre përmes gërmimit dhe nxjerrjes së skrapit në këto ngrehina fantazma. Çu punë skrapi. Kjo e mbante me rrisë. Kjo e mbante me rrisë. Kombinat. Po, shumë dhimë ekonomi dhe majë, në egnë? Po më arru, sa të të mire. A të bëtë mire. Cigare, kafe, fish, buktashe. Po dritat pagosë. Mbyllja e industrisë, por edhe kriza që ka prekur Greqinë, po rrit çdo ditë më shumë numrin e familjeve të papuna në këtë zonë. Po bën një 70 vjet që po edhe teti po bën më përpara. Siç u formua demokracia këtu një 3-4 vjet u shkatrua kjo gjë. Që në formimin, që në 91 që informoj ku formua demokracia deri më 95 deri tashi vetëm shkatrime. Kurse këta që marrin kështu përhekur ande këte që ndjenë ka qatë negojës, këta përbër një 7 vjetë, po njërë. Në qytetin e Maliqit tashmë mbizetron papunësia, ndërsa ndima ekonomike është e vetmja mënyrë jetese.